shme që në keni kriju sante. Ti po falenderoja për pjesëmarrjen tuaj që nga drita në Kosova me DJ-in me shëshin e tyre. Dhe një të përshet nga zemra djallin ma të mirë të marxista me Lumë Koplikon e sigurisht e në Bërbazarin. Dhe kema Rusha, shëshin nga Librandi, nga Tropuja, nga Berandi, po një ashtu, pa haruar taksistin ma të mirë në Londër, djallin e tuka gjirë, Gjën Zogo. Po një ashtu një përshmetje i këta shkon për shëshin nga Burili, jo falenderojm nga zemra që ishit sante të pranishëm, për atë masivën e kurushme me të këmë të fundë dhe këtë dhe me natër e mirë dhe mirë pafrim sante mrema. Dhe i zot i shkis, fitur nera. Special, ma përshmet. Special, Lumë Kopliku, përshmet nga zemra, për nëri matë vitë, Akran Gjaure, mi. Joj, zonë të shpis! Do, do, do. Shetushe! Jo, shetushe, do, do. Joj, zonë të shpis, do, do, do.